Në krye të dy viteve, paktën kështu është folur paraprakisht, do të jetë një periudhë dyvjeçare, ku do të akordohet gjithashtu ky 4 milion pound, duket se do të kthehet edhe një pjesë e mirë e të burgosurve, pra do të riadhësohen. Sa do të jetë numri i tyre paraprakisht? Po sipas statistikave të burgjeve britanike, nga mbi 85.000 që janë në total në Britani të burgosur, nga komsi të ndryshme, përfshirë të britaniket, diku te 1500 plus janë shqiptar. Pra, si fillim mund të kemi 200, deri në 2 vite mund të arrijë dhe shifrën e 1000 mbase. Kjo varet sigurisht nëse disa prej tyre kanë çështje specifike që nuk mund të bëhen pjesë, nuk mund të kthehen në Shqipëri. Por që Britania po synon që të largojë sa më shumë të dënuar në Shqipëri, apo nga vendi i tyre, kjo është e sigurt. Sado që të jetë, do duhet që realisht ato të kthehen në Shqipëri dhe të ndihen sikur po, mbase nuk do ndihen eksaktësisht sikur po kryen dënimin e tyre në Britani, por nuk duhet të ketë mbase diferencim me të burgosurit e tjerë, sepse këta po vinë si ato që quhen ditët e sotme Çunat e Londrës. Pra janë një brand tjetër. Megjithatë e sigurt është që do të ketë diferencë për sa i përket komoditetit në burgje apo jo. Sipas mund ta themi këtë? Mbase do ketë më shumë kërkesa, por sipas instancave shtetërore shqiptare thuhet që do jetë i njëjti trajtim. Pa çka se nëse dikush prej tyre po themi ka, sepse ne flasim për nacionalitet shqiptar për këta 1500 burgosur, por nacionaliteti mund të jetë shqiptar, të lindur në Shqipëri, por ata mund të kenë pasaportë të dyfish, pra mund të jenë shqiptar italian, shqiptar grek, shqiptar britanik, dhe këtu duhet shihen, janë disa detaje që në fakt nuk është se janë sqaruar shumë. Por në themel bëhet fjalë që një pjesë e tyre të kthehen në Shqipëri dhe të kryejnë dënimin këtu.